Për të folur më tepër për protestën e paralajmëruar nga opozita që do të mbahet ditën e nesërme, e ftuar në dritare të vë ishte deputetja Ina Zhupa, e cila përjashtoi çdo skenar dhune në këtë protest, duke thënë se pjesëmarrësit më të mëdhenj të saj do të jenë të pakënaqurit nga qeverisja dhe jo vetëm militantë të Partisë Demokratike. Ndërsa e pyetur për sa i takon deputetëve dhe ndarjes mes Partisë Demokratike, Zhupa tha se nga deputetët e Partisë Demokratike do të mungojnë vetëm ata që janë të shitur tek Edi Rama. Nesër në orën 16:00 në sheshin përpara kryeministrisë, qytetarët shqiptar do të jenë të shumtë për të protestuar ndaj kësaj qeverisje. Nesër është dita që ata e dinë që zëri i tyre do dëgjohet. Nesër është dita që ata e dinë që duke qenë bashkë me njëri tjetrin do të tregojnë forcën përballë kësaj qeverisje që nuk pyet për ta. Jo më larkë se sa dje, ne në kuvend diskutuam buxhetin e vitit 2023. Një buxhet i cili ishte ndërtuar kundër qytetarëve. Ishte ndërtuar për t'i marrë paratë qytetarëve dhe për dyfishuar të ardhurat nga paratë e qytetarëve dhe për të mos i kthyer mbrapsht asgjë qytetarëve, përveç se barrën e taksave të rritura. Mjafton t'ju kujtoj një fakt të thjeshtë. Vetëm profesionet e lira, mjekët, dentistët, noterët, juristët, profesionistët IT, të cilët kanë një zyrë apo një studio dhe ofrojnë shërbime dhe janë asgjë më shumë dhe asgjë më pak se sa një biznes i vogël, ata do detyrohen që të paguajnë nga zero që ka qenë përpara dhe që është për biznesin e vogël taksa e tatime, do të paguajnë nga 15-23%. Të cilat do të sjellin në buxhetin e shtetit 17 milion euro, që për këta profesionistë është buka e gojës së fëmijëve, është djesi dhe munda e tyre, kurse për qeverinë nuk është asgjë më shumë se sa 1 kilometër rrugë i vjedhur, se kështu i bëjnë kostot e rrugëve. Këta profesionistë do të jenë në shesh, sepse do të protestojnë për mundin e tyre. Ata kanë bërë një barë shkollë, kanë harxhuar para pa fund, po investojnë për të punuar në Shqipëri, për të ofruar shërbime njerëzve, dhe çfarë marrin? Marrin një barë të rritur taksash. Ata do të jenë shesh. Pedagogët, studentët, të rinjt, mësuesit, do të jenë shesh, sepse ju i paci injoruan pedagogët në kërkesat e tyre drejta për të kërkuar disa kushte më të mira në mësimdhënie dhe një pagë më dinjitoze të paktën sa kolegët në Kosovë. Ju i patë se si injoruan të rinjt studentët se sa kërkonin jo më shumë se sa 100 euro subvencion, a e sa studentët shqiptarë në Kosovë. Dhe të gjithë do t'jenë në shesh për të tënë fjalën e tyre, do t'jenë në shesh prindrit e fëmijëve dhe bashkë me fëmijët e tyre, prindrit edhe të vajzave, të dy institucioneve arsimore të mbyllura, të Kopshit Zubejri Anëm dhe të kolegjit Mehmet Akif për të protestuar për drejtat e tyre. Do t'jenë në shesh pensionistët, do t'jenë në shesh të gjithë ata që sot ndjehen gati për të ikur nga Shqipëria, sepse nuk ju del për të ushqyer dhe për të mbyllur muajin me paratë që fitojnë nga puna e ndershme. Ndaj nesër është një protestë e qytetarëve. Pikërisht, nesër nuk janë strukturat e Partisë Demokratike në shesh, por do t'jenë gjithë qytetarët. Pa tjetër që gjithë demokratët dhe gjithë strukturat janë angazhuar për takuar qytetarët, për të bërë thirrje për protest, për t'i thënë orën vendin, por pakënaqësia është aq e madhe sa nuk ke nevojë për asgjë tjetër vetëm për datën dhe orën për të ardhur dhe për ta shprehur zërin e tyre në shesh. Ky skenar dhune nuk ekziston. Partia Demokratike nuk e një skenarin e dhunës, por një skenarin e protestës së fuqishme, e protestës qytetare, e protestës dinjitoze, në cilat artikulohen të gjitha problematikat, të gjitha qëndrimet, në cilat qytetarët janë vetë aty për të dhënë zë problemet tyre. Nuk ka asë një skenar dhune përsëris, sepse ne do t'ja shkurtojmë ditët Edi Ramës me vot, me uraganin e fitores, me qytetarët, dhe nuk kemi ndërmend që t'i bëjmë asnjë dhuratë Edi Ramës, për kundrazi, ne kemi ndërmend që atë t'a friksojmë më shumë se që friksua djenë parlament nga deputetët demokratë.
Këto deklarata kanë besueshmërinë atyre që i thonë. Ju e dini shumë mirë se çfarë përfaqëson Edi Rama dhe Damian Gjiknuri. Ju e dini shumë mirë që Gjiknuri duhet, po të kishim drejtësi sot, duhet të ishte në burg për aferat që ka bërë që nga dosja 84 të inceneratorët dhe me radhë, dhe Rama jo më pak, por më shumë. Kështu që besueshmëria e këtyre deklaratave qëndron aq sa është edhe besueshmëria e këtyre njerëzve, pra zero. Sepse në fund të ditës qytetarët shqiptar, ata që unë i përmenda më përpara, nuk kanë nevojë që të financohen nga asnjë burim tjetër përveç se nga inati i tyre, përveç se nga padrejtësia që i bëhet atyre, përveç se nga dëshira për të thënë zërin e tyre të vërtetën. Nuk ka nevojë të thotë askush që proteston sepse nuk të del buka për të ngrënë të gjitha vaktet, të treja vaktet e ditës. E ndjen vetë ai këtë, e ndjen lëkurë. Dhe nuk është mini ngjarje kur flasin qytetarët, po është ngjarja më e rëndësishme dhe ngjarja më e fuqishme e historisë politike në çdo kohë. Ka qenë dhe do të jenë protestat sepse aty tregohet e vërteta e qytetarëve. Nesër do ta shikoni vetë, do të jenë të gjithë deputetët e opozitës, ata që ndjehen demokrat, ata që ndjehen opozitar, ata që janë kundërshtar të Edi Ramës. Dhe t'jeni të sigur që do të jetë patjetër protesta më e madhe që ka pasur ndonjëherë Shqipëria, edhe më e madhe se ajo madhështoria e shtatë korrikut, sepse inati dhe paknajësia është rritur. Deputetët janë përfaqësues të këtyre demokratëve që sot janë të paknaqur dhe nuk ka se si të mohojnë të drejtën e demokratëve për të protestuar dhe mos jenë në krah të tyre kundër Edi Ramës. Besoj nuk jemi ndarë ndonjëherë tek ideja që jemi të gjithë kundër Edi Ramës. Dhe nesër do të jetë dhe një konfirmim tjetër për ndarjen përfundimtare të atyre që janë pro dhe atyre që janë kundër Edi Ramës. Jam 100% e bindur që do të jenë të gjithë pjesë e protestës, sepse nuk ka arsye që mos protestojnë kundra Edi Ramës, nuk ka arsye që mos t'i bashkojnë popullit në këtë protest, nuk ka arsye që mos të respektojnë votën e demokratëve që i kanë mandatuar si përfaqësues tyre në parlament. Jam shumë e sigurt dhe në bisedat që kam pasur me kolegë demokrat kanë shprehur që sot nuk janë pjesë, po them, e asaj strukture që është Partia Demokratike, janë shprehur që do të jenë në protestë dhe nesër besoj ju do të jeni një nga mediat që do t'i shikoni, do t'i fotografoni dhe do t'i dokumentoni. Faleminderit për mundësinë që më dhatë që t'i drejtoj edhe një herë ti dhe gjithë shqiptarëve që t'i jemi nesër të shumtë në protestë në orën 16 në sheshin para kryeministrisë.